To je isto kako da kažete, deka ako, na primer... Kjo i bie njëjtë sikur se të thoni nëse ndonjë ekip futbolli humbë ndeshjen, atëherë të gjithë futbolistët dhe trajnerët të mos merren më me futboll. Nuk e kam dëgjuar deklaratën e Bekteshit dhe nuk mund në detaje ta komentoj. Politikanët merren me politikë, ofrojnë zgjidhjet e tyre, kurse qytetarët vlerësojnë. Në një moment të caktuar mbështesin ndonjë parti, më vonë tjetrën, në nivel lokal parti tjetër, kandidat të pavarur.